zyrtar të lartë amerikan dhe kinez u takuan sot në Washington në ditën e dytë të fundit të bisedimeve strategjike dhe ekonomike. Takimet e përvitshme në nivel kabineti janë një rast për Washingtonin dhe Pekinin që të diskutojnë mbi çështje të vështira. Dy senatorë, demokrati Charles Schumer dhe republikani John McCain, u takuan me presidentin Obama për të diskutuar mbi projekt ligjin për imigracionin. Marina Amerikane arriti të ulë me sukses një avion të telekomanduar mbi një aeroplan bajce në Oqeanin Atlantik. Prej kohësh ulja e një aeroplani pa pilot mbi një aeroplan bajce është quajtur një mision mjaft i vështirë. Studimi një grupi për teknologjinë thotë se kërkesat për kompjuterat personal në mbar botën vazhdojnë të bien, ndërsa kompjuterat tablet po bëhen gjithnjë më tepër mjet kryesor për shumë njerëz.